Bashkimi Demokratik për Integrim është ripërtrirë tërsisht, e për të vazhduar në këtë frym, për të bërë edhe më tepër për ju. Bashkimi Demokratik për Integrim ka vendosur njerëz të rinj, energji e re, qëllime të reja. 98% e antarësisë së BD-së është tërsisht e ripërtrirë. Shqiptar të rinj, ambicios, që do të punojnë për ju. 49% e BD-së janë gra. Gra të fuqishme, të zgjuara dhe të suksesshme. Gra të cilat do të drejtojnë BD-n drejt madhështisë. Kjo përkthehet në shumë shumë përpjekje për shqiptarët. Realizo ëndrrën. Koha për kryeministrin e parë shqiptar. Voto numri 9.